të gjithve. Ju përshëndes të gjithve në këto ditë të nxehta të fundit të verës. Çfarë entuziazmi! E dini pse? Se është puntata e fundit e Seluan Topi për këtë sezon. Tani ju gjithë po kuptoj. Një sekond. Po kuptoj gjithë entuziazëm nga që po mbaron emisioni, prandaj janë lodhur mezi po presin plazhin edhe ju që na ndiqni, jam e sigurt që mezi po prisni të shkoni me pushime. Por jo përpara se të shihni intervistat, të ftuarit, personazhet dhe rrëfimet që vinë sot në këtë puntatë të fundit të Seluan Topi. Do të ndalemi tek artisti i parë. Ai ka nisur të bëjë muzikë, ka përshtypjen fare i vogël. Imagjinoni, ka qenë vetëm 17 vjeç kur është ngjitur në skenën e festivalit të radiotelevizionit të shqiptar. Dhe që atëherë vazhdon të prodhoi muzikë dhe muzikë shumë të mirë. Gjithmonë ka rënë në sy, ka qenë ai djali prej Shkodre, edhe pse kam përshtypjen që ka mbi 20 vjet që jeton në Tiranë, po gjithmonë i thon, "I ai djali nga Shkodra." Ta pyesim kur të vi, nëse vërtet sapo ka ardhur nga Shkodra apo jo, se edhe kënga që ka zgjedhur që të vi sot në studio është Shkodran. Vjen Ervin Bushati. I lumi unë që jam Shkodran. Tani, prita këtej dhe unë pak me dialekt. A prej Shkodre po vjen me i tamarshe? Po me i tamarshe. Sa po jemi këtu, përshëndet i herë. Përshëndet e mirë se vjen. Kënaqësi shumë e madhe që jam sot këtu, në këtë ambient fantastik, të ngrohtë, në do ditë të ngrohta. Të nxehta, të përvelluese, thuaj, të përvelluese. Kësa më mirë me fillu me një këngë qytetare shkodrane, sepse është enka se e kam bërë vetë, me qëra lafë. Okej, ti gjithmonë betesh ai djali nga Shkodra, edhe pse je bërë kryi qytetas prej 2 dekadash. Me gjithë historikun ti me tjerë që do të përmendim sa të fillojmë muzikën, ta konti që të bëja një këngë enkas për Shkodrën. Për t'ja rikujtuar publikut që ky djali është nga Shkodra, Shkodran, të thoj t'ulesh. A mund të rritë këtu, se qikë më lartë? Do të rrisha të në qoshe, po mirë, së të temu në zesa. Shiko, rehatu, këllëtukun e kemi shumë të rehatëshëm, mund të shtrish dhe këmbët, madje. Jo, jo, nuk është ndërej aty. Ndjekim klipin që kemi përgatitur për ty. Ervin Bushati është vetëm një lider i përjetshëm i këngës Jep Mamollën. Jep Mamollën që m'ke në dore, ti moj cuca ma nësore. Por edhe epiqëndra e grupit legendar Mister. 17 vjeç këndon në skenën gjigande të festivalit të fundvitit, duke qëndruar në tregun muzikor me të gjitha risit e kohës. Ervin Bushati ka qënë ndër të rinjtë e parë që ka bërë modë në veshje, në këngë, në tekste dhe videoklipe. Ne jemi përballur herët me këto kreacitë dhe pakreacitë e publikut, edhe kur s'kishin ardhur jetët social. Pas një mungese, a do të na tregoj ai të rejat nga jeta e tij profesionale dhe personale? Një gotë për ty, xhanën, xhanën, lek ma shuaj mallin që un kam. A është më Mister Ervini? A takohet më me antarët e bandës muzikore? Ka qenë një grup ose i përket një periudhe fantastike të jetës time. Kam qenë adoleshent 17 vjeç kur kemi krijuar grupin Mister. Cilat janë fanset e tij më të zjarta? Ani jo bap, po nuk di çfarë të them. Nuk të ndahet molla, Ervin, e di që nuk të ndahet. E kam thënë në shumë intervista, më mirë unë që i kam gënduar mollës, se sa i kolegu im që i ka gënduar bananës. Më mirë thënë ai mollës, se sa i bananës. Shiko se zonjat me zipresin, po mbase gjatë intervistës ose në fund të intervistës, do të na këndojë Ervini, mos kini me radhë. Jo, do bëjmë intervistën tani. Unë e di që ti e ke thënë, po le të shkojmë pas në fëmirin tënde. Si nisi pikërisht lidhja me muzikën, si hyre ti në muzikë? Prindë më thonin, asaj kohë që këndoja që i vogël, në momenti që kam filluar të flasë, kam filluar të këndoj, ka qenë një këngë shumë e vjetër e Fatma Zyberit. Po thua që 2 vjeç ke filluar të këndosh? Po, besoj që po. O erdi Bilbili, o erdi në lëmë, unë e këndoja, o erdi në lëmë, me ato fjalet gjysma, me gjysma fjalesh. Po kjo më shfiksu se ma kanë thënë herë pas here, janë këto në festivalet e famshme të Shtëpisë Pionierit asaj kohë, kam një super nostalgji,
se më lidhin me shumë kujtime. Është komplet fëmijëria ime në atë shtëpi pionjere, ka qenë një vile malle, aristokrate, asaj kohë e marrur, nuk e di a kujton. Nuk e di, gjithë fëmijëria ime ka kaluar aty. Domethënë, mbaj mend oborrin e shtëpisë time dhe oborrin e shtëpisë pionjerit. Ai shumë shkoje? Absolutisht gjitha festivalet. Domethënë, që në klasë të 3-2, domethënë, nuk jam darë asnjëherë, kanë qenë festivalet për Yllka Fatosa, festivali lokal dhe festivali i madh. Që të tre këto bënin Shkodër. Dhe ne ishim non-stop në prova. Lidhur me këtë, domethënë, kam kënduar që i vogël, më lidhur me profesorin e muzikës Lec Balcen, ai bëri kompozimet e para për mua, më besoi disa këngë me të cilat mora çmime të dyta, të treta dhe të para. Kam qenë vetëm 11 vjeç, kam kënduar në operetën e parë shqiptare për fëmijë dhe kam përfaqësuar Shqipërinë në festival ballkanik. Flasim për vitet 86. Kisha një pasaport me vizë, një pasaport që kisha pas asnjëherë në dorë. Ishte një absolutisht një si pasaport me vizë ti se kishe parë ndonjëherë. Domethënë 86 un kam ulëtuar për në Greqi. Kam qenë 11 vjeç. Okay. Kisha një pasaport që s'e kam parë kurrë, nuk është dorëzuar ndonjëherë. E mbante drejtuesi i grupit, po themi. E mbante drejtuesi i grupit, udhëhecja e partisë asaj kohe, më shumë kishte kështu delegacion nga udhëhecja e partisë asaj kohe, sesa grupi artistik i cili do performonte në Preveze Janin asaj kohe në Greqi. Interesante kjo historia e pasaportës. Një eksperiencë e jashtëzakonshme. Domthonë që aty mora ato kulmet e mia dhe 17 vjeç në festival. Formova grupin Mister bashkë me Jetmir Mehmetin dhe disa antarë të tjerë të grupit, sepse mbas festivaleve unë bëra një pauzë, festivaleve për fëmijë bëra një pauzë sepse mashkulli ndryshon zëri. Nga mosha adoleshencës. Edhe mua më këshillua që duhet të bëj një pauzë sepse o do ta vazhdosh për mirë ose do t'iki zëri fare. Domethënë ishin dy alternativa. Bëra këtë që bëra një pauzë dy vjeçare dhe fillova shkollën në licej në Shkodër te Prenjakova për kanto. 17 vjeç në skenën e RTS-s. I mban mend emocionet e saj? Të jashtëzakonshme. Aty duhet thoya, kam një orë Jetmir Mehmetin i cili ka qenë dhe kompozitori dhe orkestrusi i pothuajse gjithatë këngëve të grupit Mister, me Jetmirin kemi formuar grupin Mister bashkë me një shok tjetër. Më pas na bashkuan dy vajza të tjera të cilat na u sugjeruan nga drejtuesit artistik të asaj kohe të televizionit shqiptar, më ndryshe tha ti janë dy djem dy vajza, kishim këngën e mrekullueshme Vlera X-it, Dashuria. Mojerleta nuk shkon jeta veç me syrin, te kuleta ekuacion. Po ti shini e bëni kështu në Vlera X-i Dashuria. Dashuria. Ishte techno dance shumë modë atëherë dhe ishim i vetmi grup dance techno asaj kohe. Pastaj vijuan me Nuk është një Babilon, iluzione në Adriatike në Shiko se unë e di që ti vitesë të flasësh vetëm për këngët, po unë duhet të flasim pak edhe për jetën tënde. Okay. Po ti ke dashur të largosh ndonjëherë nga vendi, nga Shqipëria, ke patur ndonjë mundësi për të larguar? Kam patur fatin e Riona për hir të profesionit që kam, që gjithmonë nuk kanë munguar vizat Schengen apo UK apo amerikane, kanadeze. Më ka pëlqyer që të performoj, se të shkoj të vizitoj dhe të kthehem prapë në vendin tim. Nuk e di pse e kam menduar gjithmonë këtë pjesën e të qëndruarit jashtë si një pjesë që jo se nuk e gjeja veten, po them më mirë siç është ajo shpreha, i pari i katundit sesa i fundi i qytetit. Jo se Shqipëria është katund, por që është një vend i vogël dhe mendoj që me që më dha shumë dashuri që nga Shkodra edhe pastaj do të më njohë gjithë Shqipëria dhe shqiptaria kudo që këndohet e flitet shqip. Tash pse jo të jetri në vendin tim dhe këtu krijova dhe familjen dhe këtu ndjenja. Dhe mendoj që kam bërë mirë. Tori, në momentin që po falënderit, në momentin që po shikoj që djem po rriten, ndoshta fillon ai shkollimi etj etj që prindi mendon më ndryshe se për ne ndoshta aq ishin mundësitë financiare dhe familjare të asaj kohe për prindët tanë, domethënë ishin ndoshta të kufizuar në shumë gjëra. Mendoj që ndoshta për fëmijët e mi do të doja mbasi një drejtim studimi jashtë apo diçka tjetër. Pastaj ato ta vendosin vetë se ku duan të jetojnë, ku të ndjehen më mirë. Ne që dolem tek familja, ndalemi pak tek njohja me bashkëshorten tënde, sepse Eva na ka treguar që kur ka qenë 13-14 vjeç, ka qenë kushurira e saj që ka shkuar të marrë një autograf apo jo. Po. Si është kjo histori? Shumë herë. Ai ka pas flokë të shkurtra? E mban mend ti besoj. Unë mbaj mend kaçurelce. Kaçurelce. Po atëherë nuk e mbaj mend sepse kanë kaluar shumë vite. Ne më njohë rastisht pastaj në një qendër kulturore asaj kohe në Shkodër. Dhe që asaj kohë ka filluar kjo njohja, këto ngacmimet e tjera të adoleshencës. Kemi qenë shumë të rritë të dy. Që jemi njohur, Eva ka qenë 17, unë 21. Okay. Edhe më pas ka vazhduar me fejesën 25, martesën 29. Kush ngacmoi këtë? Besoj ti ngacmove i parë. Patjetër Ervini. E mban mend për shkakun një batutë që mund të kesh thënë? Pikërisht ato ngacmimet e para? Kur më tregon një foto të veten i thash, ma rregullon çik të gocën i thash. Një, unë nuk e njoh, s'ka mohabet.
Sot keni dy djem. Oh. Njëri është gati 18. Investimi më i madh i jetës. Gati 18 dhe tjetri 15. Antë 7.5, Bjorni 15 e pak. Ja të kjanë. Marshallat thonë zonja dhe publikut. Marshallat për qunat. Këndërit. Edhe ju të keni me jetë. Fmin, i madhi të kanë ndjekur gjurmët e tua, po ndjek gjurmët e tua, po jo, është në botën e... Anteo është këtej? Po, në botën e muzikës. Shqirti babit është i pari që më bëri baba, dhe është fmin ndjeshëm. Unë prekëm sa e që i shikoj, edhe pësi kam përdi në shpi. Vërtet. Se si ndjehem kur jenë në studi televizive. I mali është natyrë që e pëlqen muzikën, i erdi i këshu, nuk e di, se mora vesh, dhe me thonë. Kam insistuar kur ishin të veqët, për nuk po mjep në do një shkak. Të voglit të nëtuam i blem një kitarë. Bërë një vit studime dhe e la. Nuk më pëlqen më tepër. Më shumë kanë insistuar tek sporti, tek futbolli, tek to basketbolli, etjere, noti, dhe mendoja që nuk do merreshim fare më art. Po duke u rritur i malli, dëgjonte shumë këtë muzikën që tashmë është kthyer shumë në mod R&B e rap, edhe filloi duke rrepuar në makinë etjere, dhe shok bile po më thoni, po vim po ti ngacmoje po çoj deri në studio, shikoj që ka vesh, ka po mirë provoi bëra këngën e parë. Rezultoi e suksesshme. Ishte ko pandemie, ishte shumë i vogël, atëherë nuk artikulonte ndoshta edhe shumë mirë etj etj. Tani ka përfunduar këngën e dytë dhe do bëjmë videoklip dhe do hedhim në YouTube së shpejti. Jeni kurioz për shkakun të dini se si tingëllon zëri djalit Ervinit, nëse është i ngjashëm apo jo me babain. Ta dëgjojmë pak. Seri vogël këtu. Që ka shumë ritmike. Tani nuk e di, kërcet më bukur me këtë apo me jetë pa mollën, si thoni? Këtë me këtë. Është më... Rit... E, për në kemi... Ne kemi dhe variantin e ri, e? Unë jam rikëtër. E bëjmë kështu, mos e ipni më që ta këndoj Ervini vetë pas taj, në qofë se dëshirë. Pas, po, ishte kënga para Anteos, ka qenë shumë i vogël atëherë, tani është më i pjekur, është më okej. Jep ma mollën, ne kemi rikëthyër bashkë me Vinvelin, ne kemi bërë remake, për hirë të kësaj gjëje që e kërkoj njerëzit edhe duan të kërcen dhe të këndoj në për lounge, në për bare, e bëm pak më inë, e solë më trendi, po themi, më ato ritmet më të mira, më të forta, por jep ma mollën, shqip ma mollën, e ka refrenin, atë refren që... Nuk kemi qëfar t'i bëjmë. Jo se shkënga që unë e kam risjel, sepse nuk e shkënga ime, këtë kënga kanë kënduar shumë këngëtar, kjo është bërë në ato festivalit e dikurshme, jo të të vëshës, po të radios, në për ato festat e majit, festivalet e majit, është kënduar nga disa këngëtar, ato që unë jam i frymzuar ka qënë qifti Gjergji, Shkodran, Ndreke Florinda Gjergji, Ndjes Pasit, dhe ato më kanë ngacmuar që ta marë si këngë dhe ta rikthej, dhe që atëherë ne jemi identifikuar me këtë këngë, dhe unë akoma vazhdoj në gjdo ambjent familjara po jashtë. A i djali mollës pre, thetet? Djali mollës, Ervin mund të akëndosh jep ma mollën. Shiko, kur krason vetën edhe djalin, tani, të bërit muzikë, dhe më thënë, vështirësit atëhershme të tuat... Shumë të kolaj, shumë kolaj. Sot është më kolaj. Tjetë që është më kolaj. Po pse atëhershme të më vështirë? Në drejtoheshim, nuk dinim kujt me këtë merresh, me këtë drejtues. Dhe përën, ne u vetë drejtonim nga instiktet, nga dëshirat, nga pasionet. Jo se Anteo, gjdo gje ka gadi, po edhe ka gadi. Sepse ka prindin që e drejton, i them kjo është mirë, kam dy njohje. Atëherë ne nuk njënim asnjë njeri nishim, disa adoleshenta që me çanta në shpinë, vajtëm ke shkallët e kujtoj si sot televizionit publik shqiptar, mos gabom, e kemi durzuar me bobin, me shirit në Radio Shkodra, e kemi pasin qizuar, edhe që atëherë ne u pranuam dhe ishte një knajtësi e zakonshme dhe si undam që asaj koha festivaleve. Për t'ju rikëthyrë këngës Shkodran, me cilën bëme dhe hyrje në momentin e parë që erdi dhe Ervini në studio, ka një veçanti a i klipi realizuar? Êshtë për herë të parë, nuk e di nësë është për herë të parë, po merë pjesë edhe në najote, apo jo? Pse? Pse kjo zgjedhje? Pse kjo ide? Më kërkua nga, jo nga regjia, nga ne që po mereshim e klipin, dhe më thënë që duhet, dhe më thënë, po të vishën Shkodër, sepse është për gjitha emigratët që nuk jetojnë Shkodër. Po të këndojë në ty më i Shkodër, me ujnë tanë jam rritë që i vogël, po të këndojë në ty me malë, i lumi unë që jam Shkodëran. Dhe më thënë, kush e hapë derën kur vjen
ai mërgjimtari apo emigrantin, shpinane i hap dernat, dernat jo bori karakteristik që si Shkodra e këto qytetet me tradita e kanë atë atë lukën, atë hijen, atë luksin për ta patur një derë shtëpi e tillë atë jo bori. Dhe mua sa herë që shkoja në Shkodër më priste mama ke dera. Nana, ja kjo është mama jeme. Dashurim vetë. Besoj. Po të këndoj për ty dhe ma, i numi unë që jam në Shkodra. Besoj që mama është kënaqur, e ka shijuar pjesë e këtij klipi. Po, jo bëj mam, thasë jam unë për ato punë, është natyri herë, shu bënë si nazë, këshu. I dhe pëse mëj ku ka gjë më të mirë, dhe më thasë, ne po diskutoni për një aktore që të mërnim, ku ka aktore më të mirë, personazh më real, më original, se Nana. Dhe kë ka qenë dubli i parë dhe i vetëm, që i doli nga shpirti. Tha, qatë themon, se dhe më ka marrë madhe, tha, kam kënja 2 muaj, tha, pa arë. Tha, si të ndjesh, tha, ku e majtë pas Nana, tha, se më ka marrë madhe. I doli nga shpirti. I doli nga shpirti. A ty gati sa s'këllova. Besoj, je i lidur. Pa tjetër, sepse mama ka qenë, nuk e thash, piknisa dhe arsyja që unë mere me këngë. Kishtë dëshirë tjerë zakonshme që të meresha, më vite nga mrapa, dhe të i blinte gjitha stafit të mjekësis dhe infermjeris atë ku punonte, i merte bileta për në teatër mi gjeni kampi punëtorve asaj kohë, se këtë në djali sot në festival të fëmijëve. Kje për asishe, u krenon të rritë dhe këshu. Kishtë e qetë. Kishtë e qetë. Si gjithë mamat. Si gjithë mamat. Që kanë dëshirë të shikojnë fëmijët sa më mirë. Në këtë rast, përshëndes gjithë nanat shqiptare, kudo që janë, ato që i kanë, ti kenë me jetët, jetojnë sa më gjatë, e kush nuk i ka, ti kujtojnë me malë, se nuk ka si nana. Shpresoj që, dhe besoj që tani shkon pak më shpesh, tani që babai ka ndruar jetë dhe nuk është më me ju. Jo, nuk është se nuk shkoj shumë shpesh, është thjesht angazhimet, e këto vjen mama më shpesh këtej. A, vjen ajo. Vjen mama më shpesh, e mërë malë edhe për djemët. E kuptoj, duke qenë se tani është dhe vetëm, është... Jo, jeton me vajin. Jo, vetëm kuptimin që se kam gjysmën e vetë në këtë kuptim, nuk e kam gjysmën e vetë. Pasi me babajin kam një... është një munges që nuk e flasë kur. Pse? Unë kam shumë diferencë nga... Nga dy... O, më fërë... Me... Po i thëja dhe gocë është mos më futin këto tema. A i më thote gjithmonë të jetë djali i pleshnis. Êshtë malë që nuk shruat, a? Lasë shumë pak për të dhe mirë shumë i natë për këtë pjesë. Nga që u bënë dhe vite, edhe kishtë shumë humor dhe mu më thënë që kanë trashëgu humorin nga babi, edhe këngën, që është nga jërë dhote kështë i vogli dhote e kam bëmi i dorëzu pensionin, kam 8 vjetë me vlajnë edhe 6 me motërën. Ti e i vogli? Jam i vogli familjes. Edhe më shikonte që gjithmonë dhe më dhe të sakrifikoja dhe doja që të bësha dikush i njetë vetëm. Aja atë mundë si kishte, ishte në pension në kohën kur po shpërtheja. Sepse unë vetë managjoja vetën, dhe më që 17 vjeqë unë jam, nuk kam marrë asilek nga familja. Jam mundua ashtu me grupin që të cajon vetë, kryetën vetë. Edhe e ndjenë të këtë pjesë, edhe e jefë. Jusë unë ndjenë të në fajë, po dhe më tanë e shikoja që më dhimë se të vini, thonte, se vini më trasin familja, se ikë vetë, më thonte, me qante në shpi, niset herë, ca atëherë nuk ishte... S'kishte makina. S'kishte transport Shkodër Tirani, që të gatë 3 orë gjysë, më ishte Tarovisa, ishte rruga shumë e keqe. Edhe vini bashkë me kolekte tjertë grupit, e jo vetëm unë, gjithë kanë vojtër në atë kohë. Edhe... Dëmëtanë, nuk ka qenë periudhë shumë e mirë kjo, mister. Vini në për festivale, flinim në qytet studenti,
asaj kohë se do të thashë kishim buxhet apo lek për hotele, se s'kishte hotele, pastaj na kapi periudha e ndryshimit të tranzicionit, lufta. Edhe ai shihte këto sakrifica. Edhe shihte këtë pjesën që unë do të thonë vetë kishte gjëja që unë doja të bëja. Edhe e shihshën sytë e tij që si kum thonë un kaç mundsi kam. Por që mungon shumë fare. Falni, ja? O, zëtë, mos më bëni këtë të lutë. Eshte, dërëndëm, eshte era parë që me kujtoj të qëtu. Mungon shumë fare. Edhe jam shumë krenar që kam sjell dy djem, jo sepse vajzat kanë diçka, po për të vazhduar atë trashëgimin e mjemrit me bushatlive të Shkodrës. Është një mënyrë për ta bërë krenar, me sa kuptova, në një farë mënyrë. Për shtuar atë racën, sepse kështu është, nuk ka se vajzat janë angjëllore, janë zbët fjalë, Zotit e donte që unë kisha dy djem, por djem mirë se të në paktën vazhdon në pema e familjes tonë, ne kemi një pemë të madhe. Biemri, vazhdon ruhet biemri juaj. Kurse si ta humbim. Ke shumë kohë që nuk flet për të, se the që nuk dua të flas. Shumë kohë, flas shumë pak me njerëz shumë të afërt. Sepse u bën edhe vite që nuk jeton më. Ndrojmë temë. Flasim pak për djemët. Po djemët e tu, kë kanë më pikë të dobët, mamin apo babin? Jo, Eva thotë, vazhdimisht dhe më thonë, ti ja i që i laston do është ta më tepër, sepse nga jam që kohësën në lëvizje, po të dy nuk i ndajnë. Janë... Jo, kë kanë ata pikë të dobët, jo ti. Ato po themë pra, nuk i ndajnë ato prindrit. Nuk i ndajnë ata prindrit. Jepen si mbas rasteve, po jo, janë fëmi, nuk e di, dhe tani themë, Të shojmë se qëfar të thot, ose mësak të dëgjojmë se qëfar të thot Eva për këtë. Si thua. Në fakt, do ishte mirë edhe bukur që Eva të vinte sot këtu, po kemi një letër nga ajo. I dashur Ervin, thot, kanë kaluar shumë vite që nga takimi joni parë. Shpesh e kujtoj, kur kushërira ime erdi të të merte atë autografin në Velipoj. Rastësia është mbreti botës, vërtet u takuam papritur për të mos hequr më dorë kur prej teje. Ika në Gjermani dhe aty kuptova që nuk jetoja dot pa ty. U ktheva për ty edhe ndërtuam familjen tonë. Kur më ke propozuar për martesë, mendova se po bëje shaka. Sa shumë vajza do donin që t'ishin në vëndin tim. Sot të them se jam po ajo goca me flokë të gjata që la Gjermanin për ty dhe që do të mbështes në rrugën tënde në muzikë dhe do t'jem nga herë krateje. Dhe krenare për ty. Të dua. Është fat të kryosh familje me njëri unë e duhur dhe unë jam absolutisht me shumë fat që ka marrë nga një familje e male, si që është e inga në Shkodë me shumë dashuri dhe kam familjen tjetër të vogël me shumë dashuri. Shiko, për të mbyllur pak me muzikë, se u bëm shumë nostalgjike dhe... Bram! E prejkëm shumë, Ervini, po besoj që tani ndihesh më mirë. Jo, ndihem më mirë, po i shmangem shumë këtyre situatave të ndrejten. Mundon të shmangem të mërësisht, më fola me gazetarën, po më pas këni dalë nga... Jo, Ervini, më besoj që Ervini kaq instiktivisht, po flisnim pak për nanën në klip. Shkodran u lançua vitin e kaluar, këtë vit ke ardhur me dy hite të reja. I kam të dyja bashkëpunime. Duke sigur po bësh më trendi, po i përshtatë është kohës. Danielën, kurse tjetra vjen me qunat, me Sante me Marlin, mamore. Okej, qëfar do interpretosh sot për se luan topi, me Santin edhe Marlin, po përpara se tiftojmë ata? Mamore. Mamore? Po. Jo Shkodran, Shkodran... E mbaruam, se? E mbaruam Shkodran, bol me Shkodranët. Êshtë në YouTube. Shiko, po... Jo pa dy frazat vogla, se Shkodran, po ka patë raste që të kanë gatruar edhe publiku me ndonë që je nga jugu. Jo, ishte shumë e bukur, pash një komend një dit,
ky Ervin Bushati tha Bilbili Jugut tha. Bilbili Jugut. Bilbili Jugut tha se ka qar atë lidhë qenin ti moj qen e do marr e do marr çifën do dal për gja. Do na këndosh. Është nga këngët që një refren të shkurtër. Po kam gëduar bashkë me këngëtarin e madh Erin Qiriako. E përshëndes kudo që të jetë. Unë e këndoj shumë herë se ma gru... Atë. Mund të shom këm? Po patjetër. Po. Të të gjithë. Me që i Bilbili Jugut, jo për gjë. Mund t'a këndojmë bashkë? O dyshe lege në një portë, dale, dale. E dyshe lege në një portë, dale, dale. O njëra bejke, tjetra sorkë, dale, dale. E po njëra bejke, tjetra sorkë, dale, me nga dale. Shkodrane përfundua me Bilbilin e Jugut. Sa të bëjmë. Okej. Okay. Puna na do që t'i këndojmë gjitha trevat, edhe këtë bëjmë, atë sa mundohemi. Shumë mirë. Unë e thashëm fillim, ti vazhdon, je i palodhur duke prodhuar muzikë dhe gjithmonë edhe vazhdo bëje këtë. Gjithmonë vazhdo bëje këtë, se publiku të do. Emocionet e për çdo gjë tjetër. Ftojmë pak Santin dhe Marlin, dy bashkëpunëtorët e Ervinit, për të kënduar dhe për të ndjekur performancën e tyre dhe unë largohem zhdukem fare nga studio, do jetë vetëm për ju. Santi dhe Marli, ajde një udroni. Mirë se erdhët. Mirë se erdhët, falinderit shumë që jemi. Studio e gjitha për ju. Samanti ma more, more ti, ma ke bominat. O mina, me cigare ndoru njam tu i t'prit. Apo me non për mu, kur je veto në shtrat. Zemrën ti ma more, more ti, ma ke bo minat. O minat, zemrën un t'a fala e ti e ti. Un du me t'pas për jeti, ju vetëm për një nat. Nuk i nevoj për drama. Ne në do Prishtina, në do dhe Tirana. Pina një tequila dhe pina kolada. Shumë e gjatë kjo nada. Qa ka buki djali për ty, babe. Djali për ty, babe. Ako ma për ty u muj me bo. Sytë tu më kam gjelo zube. Hipnotizu, babe. Edhe zemrën ti me ty da do. Zemrën ti ma more, more ti. Ma ke bo minat, o minat. Me cigare ndor unë jam tu i qpit. Apo me në për mu. Sta bona bai bai bai, mon timo skai kai kai, deksha un për ty buzën të haj. Sta bona bai bai bai, mon timo skai kai kai, deksha un për ty buzën të haj. Të presim me padurim, sidomos sozia jote e vogël, pikërisht vllai. Vajzë që vjen sot në program, një vajzë mjaft kurajoze. Pas eksperiencës së saj në She's on Top, vendos të marrë pjesë në formatin e dashurisë në përputhen, pikërisht në sezonin e këtij viti. Është padyshim një nga ato vajza që bie në sy. Ka diçka që të bie në sy kur flet me të, por jo vetëm thjesht nga bukuria. Dhe ka deklaruar, mos gabojmë, që i pëlqen ta kontrolloj të dashurin. E ku mund ta kontrollosh më mirë sesa në një program televiziv që gjithçka është kaq transparente? Gjithsesi, do të na rrëfej shumë për jetën e saj, por edhe për paragjykimet me të cilat është dashur të përballet. Vjen në Seluan Topi Eda Likaj. Unë po prisja ta bëje pak më ngadalë sfilatën, se ka që bukur sa je dhe sa je veshur. Mirë se erdhe, mirë se erdhe. Dhe faleminderit shumë për ftesën. Tani unë e thash dhe besoj se vërtet je përballur me shumë paragjykime. Shumë. Në pjesëmarrjet e tua, qoftë në përputhen, po edhe besoj edhe në She's on Top. Çfarë do të thuash sot paragjykuesve të tu, që t'ua vëm vulën, se luan top. Ashtu që se luan top. Dua t'ju them që çdo koment negativ që un ka marr, më ka bërë më të fort dhe mendoja që do ndodhte kundërta, por faleminderit që jeni aty dhe për të më bërë më të fort në karakter. Kështu që
Ndonjëherë vështirësi të bëjnë më të fortë. Edhe kjo gjë ka ndodhur. Shumë prej të ftuarve që vinë në këtë program zgjedhin vet këngën me cilën do të hyjnë. Pra, momentin e parë që vinë në studio. Ti pse zgjodhe pikërisht këtë? Kamisha Negra është një këngë që unë e këndoja gjithmonë me babin. Po, ka qenë një këngë që unë e këndoja gjithmonë me babin kur kam qenë e vogël dhe më sjell në memorie gjithë fëmijërinë time dhe ka qenë një këngë shumë e dashur. Dhe zgjodha pikërisht këtë. Shumë bukur. Të ftoj të ulesh. Faleminderit. Do ndjekim klipin që kemi përgatitur për ty edhe më pas nisim bisedën. Një vajzë ende e re me ëndra të mëdha, e guximshme në ekran, me deklarata dhe performanca, e Dalikaj tërhoqi vëmendjen që medaljen e saj të parë te She's on Top, e më pas si konkurente zyrtare në emisionin Përputhen. Jetë besnik, këtë komunikime në para, që nuk përbën problem. E ashpër në debate, kokëfort në padrejtësi dhe ndjeshme kur bëhet fjalë për pikën e saj të dobët. Në qoftë se ti nuk e vërteton dot, thuaj unë mendoj se ti e bën, jo po ti e bën ka stile, po se bëj ka stile. Unë mendoj për çfarë do ta bëj? Cilat janë të pathënat e kësaj vajze kaq energjike? Ku e gjen ajo frymëzimin? Edhe pse në Përputhen e ka përballuar mjaft mirë luftën e paragjykimeve. Ato ndërhyrje estetike që ke bër. I ke bër sepse e ke ndjerë të nevojshme që ti jesh e bukur para një mashkulli apo i ke bër sepse ti e ke ndjerë të nevojshme ta bësh? Vetëm rreth se muhabeti jo, po si rrotull rreth mashkullit ose kuptoj kur si si gjithë ti muhabeti. Eda ka disa përgjigje që si luan topi. Me që e nisëm kështu duke vën këto pikat mbi i, je pak e ashpër në debate, apo jo? Se? Të them të drejtën, jam disi ashpër kur bëhem pa drejtësi dhe në gjëra që mua mund të edhe të më prekin. Kam qënë shumë ashpër në Përputhen dhe të gjithë e thonë këtë, ndoshta nga që krijova një karakter në natë petë ku nasaj vazës që është ashpër, këm gullë, se me karakter shumë të fort, dhe këtë qëndrim bata deri në fund të emisionit. Ndoshta kam pas edhe momente që doja të tregoja anën time më të ndjeshme, gjë që nuk e kam bërë. Por ti e ke në fakt të anën tënde më të ndjeshme. E kam shumë të theksuar, por në Përputhen nuk e kam nxjerr asnjëherë. Mendon që vajzat sot duhen të jenë më të forta, të duken më të forta? Nuk është më e rëndësishme të jenë sa të duken. Unë jam e fort, por në Përputhen e kam treguar veten akoma më shumë se unë jam në të vërtet. Gjë që mua më ka pëlqyer, pavarësisht se kjo jep të një qasje jo shumë mirë me publikun, por shumë me veten time, me atë karakter që unë formova. Po pse, ka qenë një lloj muri mbrojtës që ke krijuar ti? Ka qenë një muri mbrojtës. Unë e nisa si fillim, si karakter që unë krijova aty dhe më pas e përvetësova atë karakter në vetë vete. Kështu që ishte një muri mbrojtës për gjithë komentet negative që unë ka marrë, sulmet, dhe mendoj që edhe në qovë se i këthesha prapë të njëtës eksperiencë, njësoj do kisha vepruar. Njësoj do kisha vepruar. Njësoj. E gjitha të sot duham të njojmë Edën e vërtet, jo atë karakterin që kryoj, le ta themi kështu në Përputhen, po pikërisht edhe atë vajzën e ndjeshme. Kam shumë anë të personalitetit tim që nuk janë ajo që më kam treguar aty, që jam shumë e ndjeshme, jam shumë e komunikueshme, jam e qetë, më e dashur, por nuk më është dhënë ndoshta edhe rasti ose mundësia që unë ta shpreh veten ashtu siç jam në të vërtetë. Kështu që prandaj të ftuam. Prandaj erdha. Ti ke dy vëllezër. Njëri është më i madh se ty dhe tjetri është 3 vjeç e gjysmë. Keni 20 vite diferencë. 20 vite. Shumë interesante kjo gjë. Ishte e papritur për të gjithë ne dhe në momentin që ja tek është. Des motra. Në momentin e parë që mami më ka thënë që është Alzano nuk e besoja, ishte diçka që unë nuk e mendoja kur që do ndodhi në jetën time, pas 20 viteve unë të bësha me një vllah të vogël. Por që nuk e di, jam falendërues e Zotit dhe prindërve për këtë krijesë që kanë bërë dhe nuk e di. Sa herë që shoh ose flas për Marinin, emocionohem pafund dhe janë ndjenja që unë nuk i shpreh dot me fjalë. Besoj të duket gati si fëmia yt, është si fëmia im. Është shumë e vërtetë dhe më ka ndryshuar jetën komplet. Edhe në momentet e mia më të vështira, sado që ai ishte i vogël dhe nuk mund të bëja një bisedë konstruktive, kur ishte aty më jepte gjithmonë atë ndjesinë që do bëj më mirë, ka shpresë më shumë dhe më të fal dashuri. Po, patjetër që po. Familja jote jeton në Spanjë, apo jo? Po. Po ti pse le Spanjën për Shqipërinë? Në fillimisht nuk kam në Shqipërinë për Spanjën, kam shkuar, kam ndjekur studimet, vendosa që ta provoja të jetoja, sepse familja ime është atje, kështu që
pika ime më e dobët jeton në Spanjë. Por pas një kohë të konsiderueshme, vendosa të rikthehem në Shqipëri sepse nuk e ndjeja veten aq produktive sa un jam në të vërtetë. Është pjesa e punës, e shoqërisë, duhet fillosh diçka, gjithçka nga e para, gjë që unë në Shqipëri e kisha krijuar. Dhe pasi e provova dhe nuk ndihesha plotësisht vetja në atë ambient, vendosa që të rikthesha në Shqipëri. Mos të solli gjë për puthen këtu në Shqipëri? Me thënë të drejtën, jo. Nuk e kisha bërë aplikimin akoma, kam qenë në një emision tjetër më përpara në Season Top. Kam ardhur thjesht për të rikthyer në Shqipëri për një periudhë 2 javor dhe pastaj qëndrova më shumë se 2 javë. Sepse mori pjesë edhe në formatin e dashurisë. Po nuk e gjeje dot dashurinë në Spanjë? Doje ta gjeje këtu shqiptar? E doja shqiptar. Vërtet? Po po, nuk e di, nuk kam krijuar kur një marrëdhënie me një person të huaj, pavarësisht se kam jetuar konsiderueshëm kohë në Spanjë. Nuk e di, mendoj se përshtatet më shumë me një person shqiptar. Pra asnjëherë lidhje me një djalë spanjoll? Asnjëherë. Shoqëri po, që kemi qenë grup shoqëror, po lidhje asnjëherë. Çfarë ndodh? Se të nxehtë janë dhe ata, të gjallë, të nxehtë, kaliente kështu si ne. Nuk e di, më pëlqen të flas shqip, të shpreh fjalët siç i dua, siç i ndjej, siç e mendoj, sepse nuk është një soi të flas, është një gjuhë të huaj, sado që duhet ta di shumë mirë dhe një gjuhë shqiptare. Pastaj më pëlqen këto tradita që kemi ne. Ata janë komplet tradita të tjera, janë shumë të mirë, respektojnë femrën dhe gjithçka tjetër, por që mendoj se gjej më mirë vetëm me një shqiptar. Po, aktualisht mendon që të qëndrosh këtu? Ti ke mbaruar për ekonomik dhe masterin më pas në Spanjë për kontabilitet, apo jo? Po, e vërtet. Ke punuar në kompani të ndryshme në këtë fushë. Tani si është të ardhmen këtu në Shqipëri apo do rikthehesh në Spanjë? Për momentin e shoh në Shqipëri, pas edhe kam marr pjesë në programe të tjera televizive, kështu që mendoj që nuk duhet ta mbyll direkt këtë eksperiencë që un kam krijuar tani, por sigurisht që un Spanjën e vizitoj shumë shpesh, sepse është familja ime, kështu që... E kuptoj, për puthen si do ta përshkruaje me dy fjali, si rrugtim, si eksperiencë? E pa përsëritshme, dhe tjetra është një rrugtim që t'jep emocione që unë si kam përjetuar kur një jetën time më përpara. Dhe t'ka dhe një famë, s'mu ta mojmë, t'ka dhe një... Ju ka dhe në të gjithë juve që merë një pjesë aty. Sigurisht, ka disa avantajët e saj dhe avantajët e saj si eksperiencë. E drejtë. Ka disa avantajët sepse unë me pjestarët e mitë familjes, pas jam bërë pjesë për puthe, nuk kam pasur komunikim, përveç se me mamin, fare, sepse ata nuk ishin dakord që unë të isha pjesë informatit të tjilë, dhe përveç... Pra po thua me mami, me babin dhe me vlajn nuk e folur? As me gjyshrit, me tezit, me as njëri të gjithë familjes. Refuzojnë të të flasin? Tashmë jo, por në momentin që kam qenë pjesë e programit, nuk kam pasur komunikim fare. Gjë që mua ma bënte rrugëtimin tim në atë program edhe më të vështirë. Isha futur për një eksperiencë më të mirë, por që patëm dhe këto problematika që nuk doja që të ti përjetoja. Por që janë rregulluar marrëdhënie, duhet ta theksoj që janë shumë okay. Shko, prindrit në njerë mërziten me zgjedhjet tona, po mbeten prindrit tanë edhe ne fëmijët e tyre. Kështu që kjo intervistë sot në Seluan Topi, se tashmë dihet që është formati emocioneve të forta, kështu që mamit ka dërguar një letër. Vërtet. Po. E di thot që do të duket e habitshme që unë po të shkruaj këto rreshta, dhe për më tepër publikisht. Ndërsa jam larg teje, pasi ti e di që unë nuk jam natyrë e tillë, por ashtu si ti nuk durova dot. Më pëlqen tek ti vendosmëria dhe karakteri fort që ke. Nëse do të bësh diçka e bën, pa marrë parasysh opinionet e të tjerëve. Dhe në fund të ditës, njeriu duhet bëj atë që ndihet më mirë, por brenda limiteve. Dhe ti e di shumë mirë se çfarë duhet të them. Të dua shumë, unë nuk ndodhem aty dhe çdo natë kërkoj Zotit të bëhet mburoja jote në çdo hap që ti ndërmerr. Të presim me padurim, sidomos sozia jote e vogël. Pikërisht. Vllai. Ja ku është sozia, jo të vogël. Drita ime. Nuk e di, mami nuk është natyrë e tillë. Edhe pra ndaj ndoshta kam vendosur që të bëj letër dhe mja vërtet e surprizuar sepse nuk e prisja fare. Por dhe me rakun këtu të brënda limitet e kishtë, se ka kruaj të me të madhe, me kapitale. Është dhe vërtet, gjithmonë më thot që gjdo gjë që më kam dëshirë ta bëj, se që është përmendur që unë e bëj pa marrë parasysh vendimeve të tjerëve, gjithmonë më thot brënda limiteve, mos ta egzageroj në gjdo gjë të mundshme. Ndoshta nuk e kam marrë shumë parasysh këshillën deri tani, por që
I them mamën që do ta konsideroj më shumë në ditët në vazhdim. Do t'ja dëgjosh këshillën. Drit. Yes, sir. Të ka përshëndetur. Jam të motej në komë në kasa. Po ishë se kjo kaj me mi. E të dua shumë. A të vdes. A drita ima. A shpirt. Jesë? A shpirt i motrës. Një gjë me kasa thot se nuk e kuptoj mirë, po duke se ktheu në shtëpi. Ja, për ktheu, më thot që te kjeru muqo komo kasa, më thot të duaj shumë sa shpia që është e madhe. Dhe krason gjithmonë që të duaj shumë sa shpia, që është shumë e madhe dhe më bën krasim me se flet edhe spanjisht edhe shqip. Edhe gjithmonë kur flasë në kamer, më thot që po të pres, e kam shumë të ndjenjë e faj që nuk jam afër ati, se do mos të këto momente që po rritet, por që do bëtë par mundrën që të gjejë zgjedhje më të mirë të mundshme për të dyja palët. Pra nuk e ke vendosur Spanjën, po Shqipëri? Ende jo? Akoma jo, sepse kam disa gjëra këtu që faktikisht janë të mirën time, që unë po punoj dhe kjo më ndihmon shumë, sidomos për pavarësinë time ekonomike. Dhe ndoshta kjo më ka mbajtur disi këtu në Shqipëri. Nuk është se kam diçka tjetër shumë madhe që unë duhet të rri, por thjesht po shikoj për momentin që ka një mundësi që mund të eci përpara këtu. Më pas mund të shkoj edhe në Spanjë, sigurisht, nuk e kam eliminuar si mundësi. Kështu që do shohësh dhe do bësh. Duhet ta mbyllim, por të ftoj të ngrihesh, të ndërkaqesh një duar trokitje për Edën. Jo pa të ngacmuar pak për... Se ti ka një, kur bësh pjesë e botës e showbizit, djetë fillojnë, qërkullojnë këto thashe temet, gosi. Për shumë, me Ronaldo ndi që ke patur kështu një debat. E kam patur. Qëfar ka ndodhur? Do t'i thuash diçka, po jo? Do t'i them Ronaldo mu zvoj nga vëmëndja e tipër për të pasur fame dhe audiencë, sepse ndoshta me njërës të gabuar, po kapësh për gjëra që nuk kanë lidhje. Kështu që ki kujdes, mos u pritë shumë, dhe më të në, okej, kjo ishte mesajë për Ronaldo. Po në një personajë e famshëm të ka ngacmuar që kur je bërë pjesë e televizionit, e medjas? Më ka ngacmuar me të ndrejtë. Nuk i themi... Po qketi, nuk i themi njërë jutë, ma duhe vetë mua. Nuk i themi njërë jutë, por gjithë njërë që në ndjeki. Nuk doa që i përmenë, sepse ndoshtë anë në lidhja, ose nuk doa që të bëhem shkak për të prishur punë. Dhe dikush, por që po. Që nga disa, do më thënë. Ja, disa, ja, disa. Oke, por nuk do themi asë një emër. Asë emër nuk doa të the. Në Big Brother, do hysh nëse të vjen një ftesë? Sigurisht që po. Besoj se e përballoj shumë mirë edhe nga ana emocionale. Jam stërvitur mirë me këtë pjesë. Që do të nuk do ikësh nga Shqipëria? Me sa kuptuam. Nuk do ikësh nga Shqipëria, Eda. Akoma jo. Turëm shumë suksese, çfarë do lloj rrugtimi që të ndërmarrësh. Faleminderit shumë. Eda, e përcjellim me një duar trokitje. Nga ka tjetër s'ka problem, po emocionon. Nëna dhe baba im më thonë gjithmonë që ti duhet të martosh se urite. Dhe ne nuk vdesim pa u martuar ti. Dhe unë them që unë do martohem vonë që ju të jetoni gjatë. Unë se kam zakon që i qaj në për studio televizive është herë e parë, nuk e di qa më keni bërë sot. Ne kemi mbritur në pjesë në tretë dhe të fundit për këtë emisione dhe të fundit për këtë sezon. Do të ndalemi tek një personazh, besoj është një nga beqarët më in të paktën të kryeqytetit. Flet qetë zakonisht, e keni vënë re sa herë që del në për daljet e ti televizive, por gjithmonë të thumbon me atë sarkazmën e ti, sa që të kujton një shprehje të vjetër biblike që thotë i zgjuar si gjarpër, por i padëmshëm si plumbi. Kjo padyshim do jetë një intervist krejt ndryshe, as pak klishe, për të zbuluar disa gjëra që nuk i ka thënë më përpara. Vjen sot nëse luan topi, Bledi Mane! Nuk e ti! E si ta shpreja, i ftohtë si gjarpri dhe... I zgjuar si gjarpri, por i padëmshëm si plumbi. Unë jam plumbi. Mund të jeshtë gjarpri, të dyja bashkë. Unë një gjarpri. Diqfar po mendoja tani? Një brëma, falim deri për fesë. Mirë se erdhe në ratë të parë, kjo është pjesa serioze. Më falni që herën e parë nuk erdha.
Po mos i thuaj gjitha se do t'ia themi gjitha publikut, ha. Hajde, ha. Janë sekrete mes nesh ato. Po tani që po futesh edhe ishe kshu me këtë pjesën ritmike etj etj, më kujtua ato ngacmime dhe thumbimet që të bënte Luizi gjyshi gjyshi. Keni parë kështu gjyshi, më shisa, shisa inash kë gjyshi këtu, ha? Të ptoj të ulesh. Majtës apo djathës? Ku të duash ti? Varet çfarë krau ke? Majtës. Majtës, aha. Edhe bidje politike kjo? Ja, unë jam seqerist. Jam i djathë, por i djathë, i djathë. Jo me në i bazë nga origina, sepse të s'ka pas në njerë të djathë. Je mirë se je dhe gogja i gjatë edhe. Unë kam qënë mirë brënda shpiz Big Brother, më sem këtu. Jo më këtu, oke, super. Ndjekim klipin që kemi përgatitur për të. Oke. Bledi Mane, një djalë fantastik, i sakt dhe sarkastik në opinion. Jam Bledi Mane, profesion në gazetar. Jam pjesëtar i asaj race gazetarie mjaft atakuese. Me penë të mprehtë në analizë dhe me zemër të madhe për çështjet sociale. Në fëmijët e vegjël vetëm me të mbathura dhe zbatur, dhe me bukën me domate dhe me djatë, se unë jam i rritur, kam kaluar monizmin. A është ai Vittorio Sgarbi shqiptar? Në lajë dhe Luizi më vendojë pasër burgaxhiu, burgaxhiu, burgaxhiu. Jo, jo, nuk është e nuk është e ke gabim. Janë milionë njerëz që nuk kanë nuk komentojnë. Përse disa kanë frikë nga të vërtetat që thotë? A mirë ju inshallah vazhdoni dhe jashtë për zot, megjithëse këdo mashtrosh ti sikur ke shokë shoqe. Po ironinë në shumicë ku e blen ky djalë? Dhe përse në debate është aq i hidhur, por në fakt u shjet me glikotë ëmbla përmeti? Ne jemi me fat që jo vetëm që jemi përmetar, por që jemi lindur e rritur buzëvjosës. S'ka folur në post Big Brother, as në fan club, prandaj do të flas sot ekskluzivisht për se luan topi. Ma kishë bërë pak qefin. Ta kishim bërë qefin, ha? Sepse unë jam rafinuar me sharje, me kërcënime, me ofendime, dhe kur dëgjoj në njërë fjallë të mira, them, mos s'ka ngatruar personin, edhe jo, duaj që kemi ngatruar. Ta siguroj që jo. Ti esh dua, edhe nisëm besoj me këmë të mbarë, që tjetë një interviste paparashikushme, se që edhe ti paksa, ha? Se kështu edhe ti? Unë kam shumë dëshirë kur më fton ti dhe kemi gati 2 vjetë pa u takuar këshu balë për balë për intervjistë. Këshu që rralë për malë edhe me goditje. Me impact, besoj. Shiko, do të danisim me disa foto ekskluzive të Bled Mane si që nuk e keni njohur ndonjëherë, ose si që nuk e keni parë, le themi ndonjëherë. A, i shojmë. Pse jeti armiku publik? Se public enemy është... Armiku publik. Armiku i turmës, doja të thosha më tepër, sepse publiku tashmë ka filluar të ndahet. Ka në publik të rafinuar e të zgjuar, ka dhe turmë që herë bëhet agresive, herë bëhet një elektorat i pabindur. Kjo është kopje kopertinës e libri tim, përbën gati 10 vjetë. Dhe lajmi gëzuar është jam duke përfunduar librin tim të dytë me tregime, kësa radhe në letërsi. Libri parë ishte përmbledhje artikujsh, zonja Arlinda Duda e më tha që do zgjedhim disa nga artikujt e tu më të mirë, të 10 vite më parë, dhe do të votojmë. Ishte vërtet një satisfakcion, sepse unë në jetë kam provuar shumë gjëra, por nuk isha qëndruar në Shqipshojnë të shikoj e se si linte libri ju të parë. Edhe merte jetë. O, ishte e vërtet maternitet. Shumë bukurosh këtu, sa vite ka kjo foto? 10 vjetë më parë, logaritet. A, 10 vjetë më parë? Oke, duket sigurisht më... Ngjaj unë tani për 50 vjeç? A, ngjan ti sot për 50 vjeç? Ngjan zonja, apo jo? Jo! Në ndim pa qënësur. I ke mbushur këtë vit, apo jo, 50? Po, po. Edhe 100? Unë kësha dëshirë të afesoja 50 vjetorin brënda në shpinë e Big Brother, sepse unë kam lindur në 8 marës në ditën e grave, nënave, vajzave. Edhe, por nuk arrita, sepse dole a para kohë, pasaj e kur u futa, ditë linja kështë e kaluar. Mi gjitha të bëra një fest simpatike, por prap ishte e martë, sepse e prita 7 martësin për të gëdhirë data 8, dhe ishte dita e prime të Big Brother, dhe
Dhe mysafirët më vinë një prit e pak kur u futa, thash dua të rrisa më gjatë të festoj ditëlindjen këtu, sepse do shkoj do kemi shpenzime. Po pra ti dole dhe hoqe dorë nga kjo dëshirë vetëm për Kiarën i bie. Por kur dole nuk e mendova thellë që kisha dhe ditëlindjen, sepse ndoshta e kemi thënë disa herë aty brenda është tjetër trysni. Dhe e sapet që bën jashtë kur kyçet mbyllet dera nuk qëndrojnë. Nuk qëndrojnë. Mirë, ta paska Kiara Borç një ditëlindje, një fest për 50 vjetorin, meqëse festove dot brenda? Flitet që njerëzit që kanë konsumuar shumë alkol kanë probleme me memorien e shkurtër. Aha. Tani ky emri që më përmendë mu zdia si italisht edhe nuk më kujton në një gjë. Nuk të kujton asgjë ky emri. Ja. Se di, ndoshta kam pasur një gocë fakultet ose por jo, nuk interesante, interesante përgjigja jote. Okej, okay. Ti je nga Përmeti, rritur në një familje. Un kam lindur në Frashër të Përmetit. Me taban do thosha. Ne jemi nga Danglia, babai im ishte siç janë sot kryetarët, siç ishin kryetarët e komunave dhe sekretar partie i zonës. Jam fëmija i pestë i familjes Mane. Edhe gjithmonë jam atakuar pa i vogli, më i gjati, dhe gjithmonë jam atakuar si Delia e Zez. Dhe njeri që i kam sjell gjithmonë probleme. Por të regoj një sekret të vogël që mbaj mend kthehem vonë një natë në shtëpi, edhe okay, këto oraret e monizmit, se ç'ishte kampionat botëror në Meksika, nuk e mbaj mend. Edhe familja që priste prindri, sidomos që do të bënin gjyqin e radhës, së vjen trup ku vetë rrugëve, ne jemi, e ke parasysh, familje me emër të mirë, Tina Truprove, nejse, dhe në debat në Inat e Sipër kam thënë, do vi një ditë që ju do mbureni që jeni prindrit e Bledi Manes. Edhe, jo se ka ardhur ajo ditë, po prindrit e mi janë 85 vjeç, jetojnë mes Tiranës dhe Përmetit, unë i dua shumë, natyrisht, por do të thema të shprejnë e famshme që nuk kanë parë gjë akoma. Nuk kanë parë gjë akoma? Po, në qëfë se Bledi para 10 vjetë është la Tiranën dhe shkoj të punon të në Përmet si drejtor kulture dhe arsimi, ashtu si që ka qënë babaj im dikur, dhe shë atjesht në shenjë mirë njojë dhe shkova bëra një punë të mirë dhe kam vendosur Përmeti në hartën në e qyteteve turistike, isha drejtori pari turizmi dhe për këtë ndjem krenar. Dhe në qëfë se shkoni në Përmet që shikoni atë shprejnë e famshme, përveç detit kemi gjithka tjetër, është truri dhe mëndja Bledi Manes, ma dje dhe reklama që është në hyre të qytetit gjdo vit paguet nga mua. Po, janë prindrit sot krenar? Ta kanë thënë këtë? Prindrit janë të zhgënjyër për mirë. Unë me prindrit kam mjaft histori të dhimshme, sepse gjatë kohës kur vini më vizitoni në burg, më bënin moral. Dhe mbaj mend një prindi, një të burgosur i tjetër që dëgjonte babain tim dhe nënën që nga Truprove te 313 dhe e pyet, është babai një eksponenti të njohur të krimit, nuk po ja përmend emrin, dhe zotria është ndar nga jeta i thotë, më fal zotri, djali juaj pse akuzohet? Për një pasaport fallso e kanë kapë në Rinas. Në emrin e tij ishte, po nuk ishte regjistruar. Dhe burri që shikoni abitur, a jenë të rezi, thot si bën djalit moral, burgaxhiu të shtarit, studenti dhe të sëmurit, kur mos i bëj moral në situatat të tila. I mbir akuzohet për vrasje dhe unë i kam premtuar që do të nëzjerë. Ti qa është prej djalit, për një pasaport. Një pasaport. Dhe gjithmonë prindë e mi vinin kokullur në dyert e burgu 313, edhe gjithmonë iknin, unë i shikoja më të korusur se kur, dhe gjithmonë më bluan dhe në vetë vete, dita, kur do vi dita që këta të këthen dhe njerë në lavdine dikurshme, dhe filloja të bëja krenar dhe aty në burg. Isha i vetëmi burgosur që punoja në bibliotek, kisha hapur një kurs të gjuhës Shqipe, sepse disa të rinjë Rom, komunitet i Rom, nga fushkruja, u mësoja betaren, dhe disa të tjerë u mësoja anglishten. Pra edhe koha ime në burg nuk ishte kohë ku beshin plane djallëzore për të dalë jashtë dhe për të hakmarë. Pra, gjithmonë jam munduar të tregojmë racional, kështu që besoj është herë e parë që unë u premtoj prindërve që unë dojmë a ideali që ju do i do ndjeni krenar dhe nëna dhe baba im më thonë gjithmonë që
ti duhet të martohesh se urite. Dhe ne nuk vdesim pa u martuar ti. Dhe unë them që unë do martohem vonë që ju të jetoni gjatë. Unë se kam zakon që qaj në për studio televizive është herë e parë, nuk e di qa më keni bërë sot. Unë kam qarë asë edhe me rëfimit në Big Brother, ku lërite e bërtite qaj me lainka, nuk e di më duke vetë e fort po. Shiko, këto janë gurët në qytetin tim. Jo, jo, du, mos u merë me qytetin. Jo, janë gurët që i kam vendosur unë dhe çdo vit i lyej. Dhe janë shumë të bukur, po ndjeva që vuan diçka, ose mësa ke një lloj pengu kësh i prindërve. Nuk është vetëm të çështja e martesës, megjithëse kjo mund të jetë. Janë shumë pengje. Ke shumë pengje. Sepse prindrit e mi, paragjykimet që kanë qënë mbi shpinën time i kanë vuajtur prindrit e mi. Dhe më thënë, i kanë marë prej meje dhe i kanë vuajtur ata. Nuk e di, unë kam qenë një djalë që vrapoja të biblioteka i qytetit, vrapoja të palati sportit, isha shumë social, shumë ndimus, por duke jetuar në një provincë edhe duke qenë një fëmi më ndryshe se të tjerët, natyrisht do kishe edhe kostot të tjera. Unë them ndonjëherë që unë kam lindur i paragjykuar rrezik në maternitet, teta Lushi që më priti do më ketë paragjykuar. Dhe ndoshta është lloji njeriut që e ka këtë lloj energjie me vete, por herë kjo energji të shtym për të bërë dhe gjëra më të mira. Unë nuk jam hakmarës dhe këtë kam prej prindërve të mi. Ne në shpinë tonë kur nuk kemi përdorur terma raciste, terma krajiniste. Në shpinë tonë nuk do të dëgjosh fjalën gabel, malok. Në shpinë tonë flitet për gjëra të mira dhe e diti që unë çdo muaj që takoj prindrit, u bëj dhurata libra. Libra? Sa, po, sa mamaja më thot, bol tani se bjen era karbon. Bol. Se bjen era? Se karbon. Nga do një gjeni një justifikim për se babaj është ledzu si regull, por është edhe një vreshtar. Babaj, ne në përmet kemi një bach edhe një vresht, e ka familje e modës kunati, dhe më bëjt qefi që sidomos babaj që angazhohet, nuk është një pensionist klasik, që vetëm qajt, okej, nëna është qikë të kanjoze, sepse është dhe luani në horoskop, por me gjitha të, ata kam filluar që të ndjen pak sa mirë me mua, dhe thashtë dhe që pari dojtë një rrugëtimi gjatë, ata të gëzojnë shëndet, dhe unë pak e nga pak do t'i bëjë krenar, dheri sa të vit dita, të bëhen gjyshë edhe premese, ata janë së të gjyshë. Shë që ne kemi, më kam 7.000 prembesa, besoj i 8.000 dhe tjetë i imi. Se, kur ka, jam kurëzik, kur ka njësur kjo pjesa që të, më thënë, që të mendosh, nëse ato pasojat që vinë bi parëgjukimet e tua, për shkak parëgjukimet e ndajteje, lëndojnë ata. Kur ka njësur kjo? Se kur je adoleshent, kur je i ri, nuk e vret mendjen për këto gjëra. Baba është natyrë më ndjeshme, nëna është më... Jo, te këti them, te këti. Unë i kam vënë... Unë kam qenë një fëmi i bukur, dhe shumicën e kohës shoqërohesha nga vajza. Edhe herë kishte edhe një xhelozi mes shokëve që pse gocat rrinë me bledin dhe nuk rrinë me neve. Pastaj kam kaluar në fëmijëri dhe një dramë, sepse në klasën e 4 unë dashurova me komshinë time, Alma. E përshëndes, kam vite pa takuar. Dashuria jote e parë. Po, Alma ishte në klasën e 3, ishte vajza sekretarit të parë dhe familja e Almës transferohet nga Përmeti në Saran. Dhe unë për herë të parë ndjeva çfarë ishte dashuria. Për herë të parë ndjeva një boshllik dhe mbaj mend sa herë televizori, atë pak orë programi jepte diçka rreth Sarandës, një kronik lajmesh ose strada e qytetit, ose më mbrapa filma dy hermat ose nxënësit e klasës time, unë ndjeja në një goditje shumë të fortë dhe largohesha nga dhoma e televizorit. Jo se qaj, po e ndjeja që
vërtet më mungon të kjo njeri. Fati e soli që ne shkonim çdo vit me basketbolin në Sarandë, dhe familja e sekretarit parë kishte një vilë të veçantë në Sarandë, dhe unë pyeta herën e parë ku shkova dhe e treguan, dhe kam ndonjur aty gati 20 minuta për ta parë të prisja që të dilte. Më kishte marrë malli edhe më mungonte. Pra ishte një goditje që mund të pësoj një fëmijë nga dashuria, por jo për shkak të ndarjes nga partneri, por për shkak të fatit. Dhe kjo më la gjurmë pak sa të thella sa kur në vitin e parë u dashurova me Lidën. Lida është një vajzë e mrekullueshme, është kushurira Efit të Big Brotherit. Tash në vitin e parë gjimnaz kjo. Po, jeton në Itali. A doli Alma? Nuk e takove më kur Almën dashurin tënde të parë? Kur? Më kanë treguar që ka studiuar mjekësi me vajzën e Namik Dokles, me doktoreshën e njohur Anika. Bile njëri kam shkruar në Facebook, s'më ktheu përgjigje, më kanë thënë që është në Tiranë, po s'dua ta kërkoj sepse është një kështu. Mund të të pyes, ishte edhe puthja parë apo thjesht dashuri kështu platonike? Lojrat e fëmijërisë, po ishim shumë të lidhur, ishim, nuk e di, nuk e konceptonim. Se pas, me që se ke takuar më kur Almën, nëse Alma është duke na parë në këto momente, do t'i thuash ndonjë gjë? Më ka marrë malli për fëmijërin tonë edhe, nuk e di, uroj të jetë e lumtur. Dashuria e dytë ishte Lida, kushuria Efit, një super vajzë, tashmë jeton në Itali, ka familje vetë, dhe ishte frika se mos po të dashurosha me Lidën, mos ikte dhe Lida, ka prasi shgënjimi që më pëson, dhe Lidën përgati 30 vjetë nuk e takova, dhe rastisën par vjetë, dhe ishte bukur, ishte shumë isore, përqafua me malin. Jeri takuar pas 30 vjetësh, me dashurin e gjimnazit. Ju dashu ishte malin o salgjis, sepse unë kisha pyrëtë, e dhja që ishte familjare, nën, ka një familje të lumëtur, edhe ajo erdi më takojtë e u befasova, bile ishte duke prezentuar festivalin e gjyshave në përmet, e të thash, duhet të mbledhë vetën, do më dhënë që më sështu, do më dhënë më përqenjë këto distancat në kohë dhe fizike, sepse duhet të shikoj si kemi reflektuar unë, ajo, ose miqë, ose shok të tjerë. Do një dashurit tjetër? Pa fundë. Pa fundë, është gjatë lista. Në Londër, dashurua me Gerin, që ishte mulate, me nën nga Wellsi dhe baba nga Jamaika. Do më dhënë... Në trego pak si emigrove, si shkove në Angli, në Britaninë e Madhe. Në pashaport në atyri shfalëse italiane, emri Emanuele Uva. Ishte një njeri që zinde italisht, po përdojnë një pashaport falëse. Dija këto, qa, akome saj, akoma nuk di italisht. Edhe mundojshë me piercing, 93, ma imaginota një si ishte Shqipëria sa kohë. Dhe ja dilje që të kalojnë në për aeroporte të mos më... Si a bëje atje? Ke jetuar ilegalisht, le ta themi? Jo, në Londër, pasaj u registrova në emigracion. Unë kam të një gjithmonë, kemi qenë një dore e mirë shqiptarës, në komunitetin shqiptarë, në mbledhjet mujore, se të kafe koa në Trafalgar Square, dhe më thënë, ishim pak, po sakte, dhe ishim shumë aktivë, sepse ishte Londra e 93-shit, 94-s, shqiptarët vinin nga Kosova me atë pashaportat e ishë Jugoslavi, sepse s'kishin nevoj për vizë, dhe jam i lumtur që vajta në fillimet e mija në një vend që... Më mësoj shumë. Tani është koha për të parë atë foton tjetër, atë momentin tjetër. Pikrisht kur ti rikthesh edhe kandidon si kandidati pavarë në përmet, apo jo? Kemi e 97-ës. Dëgjo, në 97-ën në Londër, flasim kur s'kishte internet, flasim kur për të marë familjen, unë duhet të rria 25 minutat e gabinat e telefonin në Londër, që të merja një numër të telekomin Gjirokastë, Gjirokastë satelitë e me përmetit, dhe gjithmon vesh ishte me atë sinjalin që s'kap të linja, pip, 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 doën, ti në qofë se tentoje shdo ditë, po qofë se kapi ishte fatlumi. Dhe filluan rëmujrat, të vetë me të burime kishim gazetat, që ndoshtë e kishim në një kuadrat, edhe në një kronik të BBC-a ose ITV-a. Pra, dhe kur filluan kronika, si do mos në BBC-1, ose 2, ose ITV, në televizion dhe komentare, po shpeshtojshin nga Shqipëria, kur shikoje ti njerës të armatosur,
kur shikoj masakrën e Përmetit në 9 mars, na u vra mësuesi jon, u vra një qytetar që unë kisha njohur. Shikoja në kronika shokët e mi me kallash rrugëve, thosha s'ka mundësi. Kështu që kur theva lekët dhe erdha nga Italia, se s'kishte fluturime direkte, dhe e stakova trurin, vajta u regjistrova si kandidat i pavarur, bëra të procedurat në Tiranë. Dhe kam si mikur, out of nowhere, pra krejt papritur the do kandidoj, kandidati jo, pavarur. Jo, doja të vija në qytetin tim, po të vija me një arsye të fortë. Po gjeta një qytet, e di çfarë bëra, një qytet që po vriteshin njerëz goxha. Dhe e di çfarë bëra, shkova te Pallati i Kulturës, pagova një nga teknikët dhe në balkon nxorra bokset e mëdhenj dhe vura muzikë. Po qyteti gdhije dhe ngryse me zhurmë kalashi dhe bomba. Ti qofse i dhje në vjos një granat, shpërthenin 5. Se kishte edhe 5-4 të tjera aty brenda. Pra, dhe njerëzit filluan të dilnin, thoshte çka ka ndodhur. Dhe unë që vija, mbaj mend kishte edhe një palë xhinse të grisura dhe pensionistë më thanë, "Turp të vi." Djali jam vetëm anë të gënjen mendja ti, do vesh parlament me ato. Ti ke pasur. Pastaj ka shoqëruar shumë kjo turp të vi. Por nuk vajta të fitoja. Unë vajta që ti jepja njerëzve të shikoj, vërtet kishte Shqipëria ime, Përmeti im ashtu i gjakosur, dhe të thosha njerëzve që tani veç kallashit ka dhe çik muzikë. Ka dhe muzikë. Ka dhe takime. Padyshim në Big ke lënë shumë shenjë, edhe për kulturën që ke. Gjurm. Po mirë, këmba 26 dhe të vini të lë. Tani për Kiarën the nuk e njoh, mos është në një vajzë që e kam njohur në fakultet, kështu the, po para të ca ditësh ke publikuar, mos gabojmë, një foto edhe ke bërë pak ironi me rrobat e saj të banjos. Është vërtet apo jo? Kjo është ironia. Edhe unë zora linjën e re timen të brëndshmeve. Ke nxjerrë ti linjën tënde të brëndshmeve? Sepse aty s'ka të brëndshme. Pra një goditje për gjithë ata pseudo VIP-e ose VIP-a që pretendojnë që do konkurojnë kompanitë e mëdha të kremrave, pretendojnë stilistët e mëdhenj të modës. Ky vend ka hapësira për gjëra akoma më të mira. Më mirë një investim në turizëm, sepse do jetë afatgjatë. Se sa ta rrobat e banjës. Me një tënë, si shkojnë punët? Të thash, memorje ime, por kjo emër më kujton qikën e Kosovës, apo jo? Po. E cila... Që u bëgruaja jo të brënda në Big Brother. Ajo mund të ishte sot njeri që do shkrua një portali, njeri që do nëzirëte... Do nëzirë të këngë, albume. E fort kjo batuta. Unë më mirë martohem me Kristin, ose me Ronaldun, se sa me Nitën. Pray for Nita, lutuni për Nitën. Po, po, sepse Nita mu të regua dy fytyrëshe. Nita mu kujton Albin Kurtin. Êshtë mos mirë njose, po. Shiko, mardhenit Albini me Amerikën dhe me Perëndimin. U të regua mos mirë njose ndajteje. Po, Nitën, e di ku e gjitha, po jo? Ja, ishte ullur në një qoshe krevat, e kështu koltuku, dhe nuk e dija kush ishte. Ishte gjithkohën e lëndë një. Po thua që marrëdhënia me ty e ngriti atë në qendër të vëmendjes. Pa çfarë tipi, ishte pa çfarë background, çfarë historiku, çfarë familje, dhe thash hajde dil tani në sken mes projektorëve. Po Nita kujtoi se ti u martove me të, e puthe apo jo? Nita u martove me mua, se po ta vësh re. Po puthja si ishte e bukur apo jo? E para ishte kështu e traumatizuar, e dyta pastaj ishte ta mos. Të paskalon shije të mirë puthja. Vetëm mos haro, Nita kërkoj të martohet me mua, sepse Olta i dha porosi të martohet me Beatin, a i quni fotograf. Po, fotograf. Sa u qudita, thashe, Olta do martohet kjo, mi grusë të martohet ti. Pra ishte ngulmimi i Nitës për të marrë mua për mua. Për Luizit, qëfar me ndo? Unë e di që ka marrë mali për mua, e di që është duke në partë tani, e di që është duke fshirë ato lotët, po... Nitën. Shumë të lejtë, me që ka marrë mali për ty, ti më thua kështu, a? Do t'i thuash ndonjë gjë? Jam i sigur që një ditë do bëj diku fshehurazi emrin tim me tatuazh dhe do ta shohë fshehurazi. Do kujtoj kohët e bukura, po. Sarkazma jote është e paparë, brillante. Për Luizin çfarë mendon? Fenomeni mediatik i këtij viti po dhe fituesi Big Brother. E meritonte fitoren. Ishte një dallaveraxhi me 5 hyje. Ishte programuar për ta fituar, të vetëm se i kam lënë një porosi aty brenda në publik. Luiz erdi ko ajote mos e unë këtë shanë. Në qovë se erë në parë, unë grite dhe u shduke dhe u rëzove, kësa e radhe të tjesh mjë njohës Top Channel, produksionit, publikut, dhe mos e ullë pjacën, mos u këthe për sërit e veset dhe të rego
karakter. Po e bën këtë gjë, ka vepruar mirë deri tani mendon? Po tani të kesh Top Channel në krah mos bësh, mos jesh shumë i mirë. Si përfundim, si një gjykim për opinionistët e Big Brother. Shumë shkurt, 2-3 fjali. Zhakun dhe Arbrin. Zhaku është një e keqe domosdoshme. Është një njerëz që krijon debate, konflikte, një njerëz që adhurohet të hënën, të marrë të mërkurë, urrehet, pastaj i rikthehet prapë te dashuria. Një keqe domosdoshme. Po, është edhe e nevojshme. Tash ta pyesim pak Zhakun se çfarë mendon për ty. I mënshuri Bledi Mane, përshëndetje. Besoj që je surprizuar nga ky video mesazh. Unë prisje video mesazhe nga të gjithë, por jo nga Zhakin Gekatari. Ndonë se në të kaluarën ne të dy kemi pasur disa fërkime për çështje parimesh apo për çështje perceptimesh për tematikat të ndryshme, mendoj që dy njerëz të mënshur din të gjejnë pikat e takimit dhe të vlerësojnë gjërat e përbashkëta apo pikërisht pikat takimi. Shpresoj shumë që në të ardhme të kemi mundësi të punojmë nga afër së bashku dhe të krijojmë diçka të bukur së bashku. Kam respekt shumë të madh për ty dhe përgatitjen tënde. Të uroj çdo të mirë dhe shpresoj që kjo verë të jetë plot surpriza dhe plot suksese. Bye. Të para se të komentosh, nuk kanë përfunduar surprizat për ty. Kush është Arbër Ajdari tani? Shije. Ej, sa po më than, e di që tani në këto momente Bledi do i qeshi pa tjetër. Se të ndodhen i këtu, ke gusti ali pashë të pelenës. Sa po më than që unë duhet qasë për Bledi Manen, nuk e di pëse unë qesha edhe dje mirë që unë do t'jasë një mini interesim të vogur për të, ose mënyra të si a i, natyra e ti, se si është. Njerëzit ndahen, si thua, në pozitiv, me të mirat dhe me të këqijat e veta. Sa që ti Bledi nuk është dihet që nuk është se je shumë i përsosur. Ama, ti ke një diçka që e ke më shumë se sa të përsosur. Dhe ajo quhet besnikëria jote. Dhe për këto unë ty të vlerësoj shumë. Sigurisht që bashkë ne kemi shumë të dyve, qeshim shumë pa punë. Të përshëndes, të fjalët e tua për ta jashtë paralike dhe gjithmonë për njerëzit që janë mençëm të mirë, të dashur, që punojnë ashtu si që ti, ka nevojë fare të mund të përshëndesim shumë. Të përshëndes këtu, nga Ali Pashtë e Felena. Bye, Bledi! Mariana është një mëkeshe e re e imja. Unë kam ndjekur që kalama, dhe Mariana është partnere e festës son të gjysheve që ne organizojmë çdo vit në përmet. Pra, kam zgjedhur Marianën, këtë vit është dhe imazh i festës, sepse nuk duam më gjyshet klasike që ankohen nga romantizma. Duam gjyshe që janë aktive, energjike, që bëjnë humor, pse jo? Që bëjnë gatesa, kujdesen për niprin mbesa, vazhdojnë të jetë aktiv, kështu që faleminderit Marianë, më emocionoi Mariana. I ke qep gjyshet, se jo më kotë të thonin dhe gjyshit ty. Po, digjot, duke qenë gjyshet kaq të re, kaq të mbajtur, a? Ja, ku jetë me gjysh. Po. Nga liqeni. Kishte faj Luizi që të nga cmonte, dhe më thënë. Po, të jenë gjithë gjyshit si mua, ishala, fute më bëhe direkt. Shiko, po tani thuaj të vërtetën. Të vinë të inatë kur të thoshte gjyshit gjyshit? Jo, sinjerisht. Më beso, ne njofim njëri tjetërin, flasë profesionalisht. Dhe kur ke marrë shumë kërcënime, sharje, ofendime, kjo fjala gjysh e di si duket apo si... Lule. Jo, si një mbëlsirë, një cheesecake, mbas një byreku me dhallë. Po kishtë në një moment... Kishtë në një moment që i pojë vete sa atisha dhe njerë 20-30 vjeç dhe ja të regoja unë gjithë këtyre brënda. Jo, Luizi në fillim ka qënë katastrofë, Luizi duke si gjysh, pasaj, po të ashofë është tani... Luizi duke si gjysh në fillim? Po, tani është reguluar, është pasura fytyra, është më elegant. Luizi kishtë një formë barku të frikshme, nuk e di. Do më dhe në kishtë e ca mangësira në raport me moshin që të shqetsoni, dhe unë her pasere thosha... Kjo djallë ka nevoj të sërvite, të ushqet më mirë, të silet më mirë. Tani është filluar. Është bërë me 5, ishte me një yllë, është bërë me 5. Bledi Mane,
faleminderit që ishe në Soluan Topi në këtë puntat ton të fundit për këtë sezon. Po. Faleminderit. Kam këmbën e mbar për shtator. Për sezonin e ardhshëm. Bledi Mane, një duar trokitje. Faleminderit shumë. Sa i gjatë je për kurë dhe otë. E për cilin Bledi me një duar trokitje, shumë suksese. Faleminderit. Dhe me që jemi në fund. Ta bëjmë një mbyllje si që duhet a la fundi, se zakonisht kemi ikur me vrapa dhe kemi thënë miru pafshim dhe shiemi të shtunën e ardhshme, por natyrisht nuk ka të shtunë të ardhshme, të pak të nderi në shtator. Kjo është puntata e fundit për këtë sezon, kështu që klishe mund të tingëlloj pak, po duhet të bëjt sa falenderime, duke nisur nga publiku, ju që jeni studio dhe juve që nga keni ndjekur. Faleminderit që na keni ndjekur, na keni komentuar dhe keni bërë se Luan Topi edhe pse startoi pikërisht këtë sezon një nga programet më të pëlqyer të Top Channel. Kështu që ju përulem dhe faleminderit shumë. Faleminderit gjithë stafi duke nisur nga autoria Rezinika, Lorina Migja, Migena Komici, mos ngatroj edhe mbi emrat se jam emocionuar, Nikitën patjetër që dua shumë, regjizori Fation Xhiku që është si shpirt. Faleminderit shumë të gjithëve. Kameramanëve, gjithë stafit, grimit e gjithëve, kjo është një punë kolosale, një stafit të tërë, unë thjesht jam imazhi që dalë këtu për para dhe duke më së shumëti, por është një punë kolosale që bëjmë ne të gjithë dhe kemi bërë me shumë shpirt për t'ju sjellë vërtet intervista të bukura, të vërteta dhe emocione mbi të gjitha njerëzore. Urojtja kemi dalë dhe besoj se ja kemi dalë. Faleminderit edhe një herë, pushime të mbarë!